Hona, hona, hona. Murat? Pengucin honën. Tu kisha lut mos mu marr me Ramizin, Muratin edhe Hanën. Fatuli, Fatuli. Këtë punë me Muratin duhemi me kry sa ma shpejt që është e mundur. Ajde një gështoja, gështoja! Bujrum gështoja, ajde një, ajde një! Kur vjen koha e darkës, e s'ki shka me qitë në tavolinë, qatëherë e kupton se sa i vogël je para botës. Unë jam unë. Ti s'pe man barkin. Unë jam suma. Unë e ju. Mos më thuj që edhe një natë pa bukë keni kalua. Po, valla. Edhe me atë pak mund që pe bën, edhe në qatë mundin tënd të vogël po të lakmoj. Qetësohu, ka dale. Nuk ka më të bo kurgjë keq. O, mos ma kesh që vllavin! Hanë, qka po ndodh? Ik, mos më nguc. Ik. Nuk më shkon të poshtë as një gashore pa ardhë Murati. Hon! Hon!